Territori shqiptar për datën 9 korrik 2026 do të karakterizohet nga kushte atmosferike relativisht të qëndrueshme me alternime kthjellime dhe vranësira të lehta kalimtare. Pjesa më e madhe e territorit do të dominohet nga moti me diell, ndërsa gjatë orëve të pasdites te relievet malore lindore priten vranësira të përkohshme pa reshje domethënëse. Temperaturat do të mbeten tipike verore. Paraditja do të jetë kryesisht me diell në të gjithë territorin, ndërsa zonat e izoluara do të kenë vranësira të pakta kalimtare. Pasditja vijon me moto ngrohtë dhe të qëndrueshëm. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 15 gradë, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 35 gradë Celsius. Gjatë ditës priten rreth 10 deri në 12 orë me diell. Era do të fyejë lehtë deri mesatare nga drejtimi veri perëndimor me shpejtësi 2 deri në 6 metër për sekond. Deti do të ketë dallgëzim të ulët rreth 1 deri në 2 ball. Indeksi ultraviolet për Tiranën pritet të jetë i lartë rreth 8 deri në 9. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 5:09 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 20:23 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë: Shkodër 21 deri në 35 gradë Celsius, Kukës 18 deri në 32 gradë, Peshkopi 17 deri në 30 gradë, Tiranë 20 deri në 35 gradë, Durrës 24 deri në 32 gradë, Kavaj 23 deri në 32 gradë, Elbasan 21 deri në 35 gradë, Berat 22 deri në 35 gradë, Korçë 15 deri në 29 gradë, Vlorë 24 deri në 32 gradë, Gjirokastër 18 deri në 30 gradë, Sarandë 24 deri në 32 gradë Celsius.